ايضا كان المنتخب الروسي مشجعة روسية مؤازرة للمنتخب الروسي. زاد الهوى في قلبي واصبح عاشقا، لا ذنب لي بل كنت شبه مغيرا، ما عاد لي شيء بعمري غيره. Gjatë ndeshjes Rusi-Finland në kuadër të Euro 2020 ka ndodhur diçka vërtet interesante. Gjatë komentimit të ndeshjes në një nga stacionet televizive në Arabi. Në momentin që gjatë transmetimit u shfaq një tifoze bukuroshe ruse, komentatori arab nuk ka mundur të rezistoj pa i thurur disa vargje. Ndonë se ishte në transmetim direkt, a i ka nisur që t'i thot fjalë të ëmbla asaj në dedikim ndaj bukuroshes. Ajri në zemrën time u rit dhe u dashurova. Nuk është fajim, ishte aksidentale. Unë nuk kam bërë asgjë tjetër në jetën time. Unë, zemra ime dhe gjithçka i përket asaj. Ishin disa nga vargjet e këngës që komentatori tha në momentin që u transmetuan pamjet e bukuroshes.